Por në këtë provë, këtu të paktën janë gjërat konkrete, sepse Eshzeri dhe komandat e Andrea Prendit janë zerat dhe të atyre që i marin komandat dhe çfarë thonë pas komandës që japin, janë momentet kur janë bërë vrasjet dhe kur ai i thot në ajër, kur ai i thot në mish e tjera, do më thënë të tera këto janë të registruara dhe si kurse janë të registruara edhe ato provat e tjera që ne i quajmë edhe direkte edhe indirekte, bje fjalat kur e mori urdhrin Andrea Prendi dhe janë të registruara, do më thënë në kaseta me video, kur ai ishte me protestusit aty dhe drejton të forcat e tjera me radio ndorë dhe që ishte normal një njeri që krynte detyrën, edhe si në moment caktuar me shpejtësi futet në kryeministri, edhe mbasi u futet në kryeministri del me syrin e ejtur,